Stresa dhe angthë mishë të dashë për ne të rriturit ishte pjesë e përshkrimit të punës me gjithatë në këtë konë moderni që po jetojnë duket se po prekë fëmijë dhe kjo është pa tolerushme dhe e pa falqme pas këti materiali në fakt të, të realizuar në konsulencë me mjekë dhe ekspertët do doja të kishim një nga më të njohurat e fushës dhe të çështjes Sonila Tomorri është më ne psikologe për fëmijë adoleshent, mjë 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 dhe adoleshentë. Mirëmëngjes. Okay. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes Flavio, psikiatër për fëmijë dhe adoleshentë. Psikiatër, okay. sepse psikolog pa pa dashje, pa dashje, pa dashje. Ne akoma nuk i dallojmë gjithë spektrin e ngjyrave të zanatit tuaj. Megjithatë, ajo që arrim të dallojmë është që çuditërisht ajo që kemi bërë me fëmijët dhe adoleshentët duket se është e gabuar. Përderisa kemi arritur të flasim për fenomene dhe shifra të tilla tek fëmijët dhe Ku, ku e më ndërosëm? <laughs> Shumë përëtje me, këmë në tokë, po. Ajo që duhet të thënë është që angthi si një fenomen um, um, emocional mjaf shqetsues, ka jo vetëm përjetime psikologjike shqetsuse, po edhe përjetime somatike, ose dhe trupore. Edhe në këtu formë në vjenë, zakonisht, uh, si tablo klinike të këfëmi dhe adolescentët, diku për një gjashëmërimet me adultët e diku jo, përshka këtë uh, nivelit të zhvillimit, moshës të tyre e më radhë. Uh, qëfar kemi bërë gabim? Uh, shiko, uh, Angëti nuk ka një faktor që e bëjmë në gabime dhe rritet, uh, shumë faktorial si, si qregullim, shumë shpesh në fushën e psikiatrisë ende uh, etiologia apo shkaksia është e paqartë se si prirja gjenetike, ndikohet nga faktor ambiental, nga faktor të mikro dhe të makroambientit, familja dhe shoqëria, dhe si, si ndërthurën së bashku që në një fëmit në japin që regullim angthi, në një fëmit në japin vetëm simptomatik dhe një fëmit mos në japin asgjë. Ne kemi në dorë vetëm të identifikojmë përse cilin fëmi që farë shkon jo mirë dhe të ndimojmë aty ku profesionistit jam mërmëndja që mund të ndimohet edhe se si të ndimohet. Kjo në vijat të përgjithshme. Uh, duke ardhur për emisionin tuaj, uh, uh, shletova të dhënat në lidhje me prevalenca, me shpeshsin e angthit e këmjë dhe adolescentët, dhe rezulton që uh, në 10 vjeqarën e fundit është rritu është dyfishuar. Pra nëse e kishim një në 20 fëmi, është një në 10 fëmi. E kjo si do mos në basë, kjo së të bërë në 2020, në basë COVID, do, si do thuash në basë në praktë në basë uh, Në këtë kuptim, uh, jo drejt për drejt e lidhur me Covidin, in po për të treguar që në të më dha, stresante, në gjare të më dha e, katastrofike, si që ishte Covid-i, si që mund tjenë tërmetet, si që mund tjenë në gjare të më dha ku rezikohet jeta, shtojnë në një mënyrë të paparashikueshme përjetimin anksios të fëmijët dhe shtojnë dhe atë që quajmë diagnosë, sepse jo që diagnos, dhe fëmi që ka simptomatik angthi, përfundonë në një diagnosë që regullimit të angthi. E qartë, po, e, si mund të kuptojmë që një fëmi është i prekur nga angthi, cilat janë ato simptomat apo shenja që e identifikojnë po, këtë fëmi? Fëmiët terminologjia jo në përdiqme është psikologizuar shumë. Da mund të përdore në empati. Një mund të në ekspertë. Jo, shumë mirë, është gjë no. e mirë shumë. Mund leci të përdori me lehtësi fjalë të tilla si jam empatik, nuk është empatik, ka mangth, ndjej një ngarkesë të madhe emocionale me radhë. kur i pyet fëmijët në çfarë do lloj moshë, sigurisht mbi mbi 5-6 vjeç kuptohet se për çfarë të kanë sill prindrit ose çfarë të shqetëson, pse je sot këtu, ata thonë që jam këtu se kam ankth. Do të thonë dhe në fjalorin e tyre është, është i pranishëm koncepti i ankthit. Ankthi është i larmishëm, sidomos tek fëmijët. Një fëmijë me ankth mund të ketë që gjitha rajet e zëmërës të shtuara dhe të prokupojnë për indrit të përtaquar të kardiologu, pasi ankon marje fryme dhe një lojdimbje në anën e majtë dhe të rrallat të, të shpeshtat të zëmrës sigurisht mund të ndodhin në një moment papritur, ose mund të kete dhe precedent, dhe, dhe mund të shkoj me një herë për të vizituar për ankesën bazë. Dhe më pas, pasi janë përjashtuar, sigurisht, shumita e fmive nuk kanë probleme kardiake, para qiten për shumë tek një profesionisti shëndetit Pra, që nga ato klasike, që në gjithi dim, në gjithi kemi përjetuar, nëse kemi një situatë stresante, mund të kemi marje fru, mund të kemi në qikë uh, shqecim uh, në gjoks, mund të kemi urinim të shtuar, mund të kemi simptomat të cilat ne kuptojmë që na, janë angës, që kalojnë, në basi kalonë stresusi. Kalonë, sigurisht edhe jo. neja ja gjimë anën me alkohol, jo. me fri, e bëjë. Stresi kalonë, basi uh, kalonë stresuesi, ndërsa angësi, kjo është diferenca, është aty ndonë të s'ka asë një rezik. Pra truri le dzonë uh, aty ku nuk është. Për shëmbull, një fmi ka provim, është i stresuar, e kalon lonë ditën e provimit, është okej. Shgati për loj. Shgati për loj. Një avë më pas, uh, fillon dhe nuk do të shkojnë në mëgjes në shkollë, i duke të se i dhëm, i dhëm bar, në fakt jo i duke të se i dhëm, ka shqecime, më vjen për të vjellë më radhë, dhe në më të që ndronë shpesh ajo që a fëmijët nuk din t'a thonë, por është një frik e shtuar se mos ndodhë diqka, se mos më ngre se mos dhe lkeq para shokve. Pra, preokupimi se mos diqka Paradonim. e rezikshme do të njësë, përbën atë që quatë që simptomatik angthi. Ndërko, në vlerësimin të uaj si profesionist, sistemi yn aktual shkolor, letë let, let marim në gjykim ato që ne mund të ndryshojmë, mm -hmm. se mund të qëllot të ketë një shok bulizuës edhe kjo të shkaktua në fëmije, këtë nuk e kemi ndorë. Ajo që kemi ndorë është sistemi në arsimor, uh -huh. i cili i pretë fëmije të qërë dhe kopë është para gjimnazë, gjimnazë dhe para, uh, universitet. Si do e vlerësonit ju si uh, profesionistë shëndetit ndorë? A është aji një ambjend i predispozuar për të shkaktuar stres dhe angë të fëmije të anë, apo një ambjend i predispozuar për të imësuar ata ajo për cilën paguem taksa? Pra, Për shikë, edhe kjo pyëti e gjërë, edhe kjo ka plot diskutim. Aktualisht, fëmijët që uh, unë shohë, uh, dhe një pies e vizitës son ka të bëjmë me backgroundin shkollor, sepse fëmijët që unë shohë janë shumë të moshë shkollore. Pra, nga para shkollori dhe në gjimnazë. Uh, për okupimi shkollor, apo për me ambientin shkollor, apo për me ambientin social në shkoll, është një pjesë e rëndësishme e ankesave, apo e, e um, prezencës të tyre në jetën e fëmide. Uh, a ka gjëra që së shkojnë mirë, pa dushim që ka gjëra që së shkojnë mirë dhe që mund të ndryshohen, uh, por duhet të thënë dhe kjo, nga një eksperiencë që kam me trajnimin me mësues, ana tjetër tani, edhe mësuesit përgjithë, uh, përjetojnë ndryshime drastike në sjelljen e fëmijës dhe jo gjithmonë janë të, të në gjendje të të përballen me to. Ndryshime drastike edhe në mënyrën se si prindrit përballen me problematikat shkollore të fëmijëve dhe në përqasjen me mësuesin. Pra, është një trinom që duhet të punojë së bashku fëmi, mësues, prind për të çuar në një rehatisa më të madhe emocionale në ambientin e klasës. Ajo që vjetëre është që edhe në Shqipëri, për shkak të ndryshimit të regulave të lojës, pra regulave sociale të lojës, po them në në thonjza, pra lojë gjithnjë më vetjak, më vetmitare, më në ambiente të mbyllura, ë, në lojra në ambiente të mbyllura, jo gjithmonë jo në natyrë, gjithmonë me ekrane përpara, pra një lloj tendence për izolim social, një lloj tendence për të mos pranuar të ndryshmin, për të paragjykuar të ndryshmin, ë, çon në një lloj rritje të parehatis me veten të disa personave, të prirur për të Në, të anksios në ambjendin e tyre social. Këtu ka shumë për të bërë, pra nëse ne, ty, më the pak për para që ne nuk kemi shtë të bëjmë një fëmijë e bulizus, po, po në ambjendin shkollor kemi shtë të bëjmë një fëmijë e bulizus. Sigurisht, Por nga ana tjetër, ajo që ne i themi e fëmive, sepse vizita jo psikiatrike dhe ndihma, së pari bëhet me ndihmë psikologjike, me fjallë. Dhe ajo që ne bëjmë me prindrit dhe fëmijen është që ti mësojmë për një si të rrisin vetë vlerësimin fëmijës. Se si, edhe në një ambient ku a i ndihet pak i para gjykuar, ta kuptoj të para gjykim, ta tresi këtë para gjykim, dhe si ta, um, si ta largoj nga vetja këtë bulizima. Po, për po pra, a dojet në gjëndje, cila është mosha me vogël që u keni hasur në gjithë eksperiencën tuaj që është prekur nga, uh -huh. nga angthi dhe ne, e ka përjetuar e Po, ato. Po, në eksperiencën ti me klinike në spital, në pediatri, uh, mosha me vogël ku kemi diagnostikuar që gullim angthi ës në literaturën botërore në Amerikë, mosha me vogël është tre vjeqë. Ka shumë gjasa që tre dheri në pjesë vjeqarët, jo ka shumë gjasa për këshu ndofë në Shqipëri edhe ja, shkojnë të këpediatrit, të pediatrit pediatri, e përgjithën pediatri për simptoma fizike. Për simptoma fizike. Dhe shpesher në këto mosha 3-5 vjeqë, angthi është i tilë irritabilitet, një fmi irrituar, një fmi pa motorikisht, një fmi që i është prishur gjumi, i është përkejsuar oreksi, dhe i është prishur dhe ajo mënyra e zakonshme e lojës. Pra, si thuash, të thuash, përshetë të disa gjërave bazë të fëmijët, ose për shumë, nëse një fëmijë ka hegjur për ampersin, në tre vjeqë, ose në dy vjeqë e gjysëm, vjen në katër vjeqë dhe e rivendosat të, do të thotë që kthehet disa zakoneve të cilat i ka te Pra, këto janë mm -hmm. simptomatika me cilën më shumë hasen pediatrit, dhe që menagjohen duke uh, shpjeguar nënës, duke, mësë shumë të duke i thënë që s'ka gjë fizike, dhe pastaj vetë, truri i fëmijës po dhe i nënës ka aftësi veçëruese. Në këto mosha në kërse në mjekojmë për angëthin. Pas taj në moshën para shkollore dhe moshat shkollore, pa dushim që ne kemi fëmi që nuk gullit të Vjen një moment në, dhe shtrojet në klinikë, unë punojnë në një klinikë ku ka dhe specialitet të gastro-pediatrisë, shtrojet sepse ka frik të gullitit. Pra, ka rënë në pesh, ka pa mundësi për të gullitur, dhe pas e rezultojnë që është frik për të gullitur. Pra, kurohen, ka mënyrë një se trejtohen me... Me, me mjekim. Më gjatë një kuriozitet tjetër lidhet me uh, faktorët ambiental. Uh, jo më kohët të fola për uh, tendencat moderne, zonën të mori, Qëfar ajo që i kemi bërë familjes? Pra kjo trendi për ta normalizuar familjen e ndarë, prindrit të divorcuar, tani po të entojmë të flasim me numra për prindrit, ka disa grupime dhe shëshata që duan të etiketojnë prindi një, prindi dy, apo dy prindet një të zgjenit. gjithë këto ndryshime biologike që kanë ndryshur të biologia njërzore, a janë shkak për... Janë ndryshime ambientale që kanë ndryshur të, të biologia po të ndojmë, po me thënë, biologjia. Uh, shiko, ne jetojmë në Shqipëri, dhe uh, kultura jonë dheri më tani ka qënë familja tradicionale, do me thënë, fëmijo të tanë rriten me shëmbujt e dy prinderve, mm. mamaja dhe babaj. Uh, dhe, dy prindër që sakrifikojën për familje, që bënë aturën e zakonshëm. Një njerë, ok, zakons, pa tjetër, kas, gjyfton, ka qënë modeli që kemi njërë. Një dhe, uh, një nga specifikat e psikiatrisë është që Kur ne gjykojmë për anormalitetin në psikiatri, gjykojmë bazuar në, në kulturën e një vëndi. Sibisht. Pra, unë si psikiatër në Shqipëri, kam një tjetër koncept um, diagnostik për që regullimet të këfëmjet shqiptarë, ndryshen nga një në Japoni apo në Norvegji të ku është ndryshimi. E njëjtë është tabela diagnostikuse që ne përdorim, por ajo që vlerësojmë ne si patologike bazohet në njohjen tonë të thellë të kulturës ku ne punojmë. Një nga vështirësit që kemi për përshumë përpërnuar direkt pra, i për për ashtetit... Pra së mund të importojmë gjëra nga jashtë Pra, duha të them që ajo që është e normalit e kënët deri mësot të paktën, është familje tradicionale. Uh, dhe fëmijot janë të mësuar që të shohen dy prinder të gjenive të ndryshme. Qëfar mund të jetë në Norvegji, për përshumë mund të jetë tjetër, ati e normaliteti mund të jetë dy prinder të, të njëtjet gjeni. Kështu që në këtë kuptim, them që për Shqipërin, uh, këto koncepte të reja, sigurisht kanë uh, kundërshtira ka vetëm homoseksualitetin flas edhe divor numri i lartëshëm i divorcëve. I divorcëve, okay, kuptoj. Familjet ndarja e prindërve është një trigger, është një traumë është një shkak për të ndzitur angthin të këtë fëmijët, edhe e mira do ishte që të kishim sa më pak të tjula. Ndo nëse dhe këtu ha diskutim, që më mirë një familje problematika me një familje ndarë, dhe këtu këtë specifikat janë të ndryshme dhe varet nga nivelli. Absolut, e... zato, një ambient familjarishë ndetë shumë është thail bitur. Pra, për... Në kulturën tonë, endeta një koncepti jonë është familje tradicionale. Unë uroj që... Vajdoj. Unë personalisht pa, mm -hmm. për... uh, të më, të më, të më në, një, një mua personalisht, po gusto kjo kjo është absolutisht. Po po që po, është po po, po, me gusto. Jo, do them të, ky është mendimi im personal, po nëse jam duke vizituar një fëmijë të dy prindërve të gjinisë së nuk kam e lë jashtë këtë mendim timin për të gjykuar në lidhje pa, me me çfarë shkon. Absolutisht. absolutisht. të Sonila ju thot pak më herët se uh, ankthi trajtohet dhe kurohet. Po sa i predispozuar është një fëmijë që uh, e ka përjetuar një njëherë angti, njëherë, angti, e cërish, e cërish, një herë ankthin ti rikthehet sërish, ti rishfaqet sërish në moment të dytë apo në një periudhë ndoshta të mëvonshme. Ekziston si si që të rikëthehet? Po, po ekziston si mund si që të rikëthehet. Uh, faktorët në të cilët e bëjnë një fëmi uh, vulnerabël nda jangësit, uh, uh -huh. janë, janë një vetëm vetë jakë të fëmijës, pra ajo, se anësi është deri në 65% nga 20 deri 65% i trashëgushëm. Pra nëse kemi një po ka heretabilitet shumë të lartë. Domethënë, nëse kemi njërin prind të dy prindit ma anks ka nga 20% shanse dheri në 60% shanse që të ketë edhe fëmija. Mm -hmm. Kjo është që farë marim nga genetika. dhe pastaj të tjerët janë ndikimi se për shembull se si e për ciellim anksin në familje. Kemi për shembull një mama, çfarë oh, ndodh i fëmia usmur do vdesi çfarë kemi një që e minimizon dheri në absurd, Në absurd, apo kemi njerës që e përbalojnë që të nazurit tani kjo gjë do të shkojmë të këmijeku, ka gjithmo zgjidhje eh, metodat të ndryshme të përjetim të cilat ndikojnë pra mënyra se si ne uh, përjetojmë vetë angthin, ndikon tek uh, modeli si e loqi do marri fëmia për të përjetuar dhe për të tretuar dhe për të përbaluar angthin për se nga angthin nuk vdes sigurisht vdes nëse angthin i gjatë shëqëroj me depresion, depresioni, shansët e lartë për suicid e me radhë, po këto janë me jafta fatë gjata. Në kuptimin e parë, një fëmi me atak paniku që duke si kur povdes, shumë shpesh zhjithet duke bërë disa se me familjen, duke siguruar dhe duke i mësuar se si ta ndimojnë, qofte dhe pa mjekim për të përbaluar këtë situatë që ati duket kasë, katastrofike. Si pas studimeve psikologjike... Po, më falë dhe to. një gjë, më pyeti nëse trajtojt. Pa tjetër që trajtojt, shpesher edhe në mosha 6-7 vjeqë, mund, mund të marri medikamente. Mm -hmm. Një gjë që duha të themë është që të 90% e prinderve janë mjeft të refraktar, mjeft mosbesues, kur vjen fjalla për preparate që ndikojnë në mundje, pra që... Truri është aji që do të ndikohet nga kjo, apo sielet do të ndikohet, apo emocionaliteti. Në ndryshim nga qdo recet tjetër që do të amerin me letësi, me këtë ka shumë probleme. Kemi shumë që të bëjmë në lidhje me këtë për të siguruar për indrit. E qartë, flet një popull që ka pi qaja shashi dërri vëndin. <laughs> qështja është që shumë shpesh, angëthi në... Edhe biologikisht, angthe në trurin e një fëmije, pra disa strukturat trunore të cilat janë gjithmon në alarm, gjithmon me drita ndezur, bën më shumë dëm, se sa që mund të bën dhe dëm një mjekim për disa muaj. Sigurisht edhe absolutisht. Me gjitha të një pjëtë të fundit, zënë të mori, pjesa me madhe njërzimit përjetoj angthë dhe stres, jo vetëm nga uh, shqetësimi i Covidit, por mbi të gjitha u provuat paktën nga psikologët që ishte sasia e jashtëzakonshme e informacionit që aty ju bombardua. Ë uh, në këtë kohë teknologjike a mos është e këshillueshme ndoshta ti ti mbajmë edhe fëmijët uh, sa më larg nga kjo sasi okay. edhe ata shumë informacion. Shumë pyetje mirë, ne kemi diskutim të përditshëm me prindrit këta. Ë uh, Covid-i ishte një gjerë katastrofike që në mënyrë të pashmangshme kishte uh, goshtuar për para televizionit familjet të, të tëra, se dhe ishim brënda donin letësim. Për shumë, uh, familjet që mund të gjojnë nëse në një familje ka pasur tipa anksios, kanë në qënë më të prirur për qëndruar më gjatë për para televizionit, për të parë se kur po vjena i shpëtimi, kur po gjendet zidhja, ose për të marë informacion që ofte dhe kyt, edhe toksik, po si një nevoj për të siguruar dhe risiguruar që nuk pondodit qka e keqe shumë shpesh gjatë Covidit ne i thon i thoshim i këshillonim familjet që të çonin televizorin në ato stacione që i besonin dhe të mos lëvizin nëpër kanale për të gjuar çdo informacion të mundshëm. Kjo i bënte domethënë. <laughs> Kjo i bënte dëm familjes. Pra dua të them, të syri ja. i këshilluar nga gjithë psikologët e Republikës. <laughs> Mirë, unë jam psikolog, kështu <laughs> <bëshaka, bëshaka. laughs> Uh, në këtë kuptim, do ke shumë të drejtë, pra një informacioni të tepërt është i pa nevojshmë, si mos për moshat të fëmi, fëminore. Qdo uh, dit me ekrane është e dëmshme, po edhe të thua është që hiqe në mënyrë kategorike ekranin, edhe kjo është uh, ekstremit tjetër. E shkëput nga realiteti pra, me cilë për e të shohë. Pra duhet kohë e limituar mm -hmm. e, e drejtuar nga prindrit e lejuar nga prindrit, por që të pa kontroluar në ekrane janë shumë të ekspozuar ndaj uh, lajmeve të të tëllat nuk din të tresin, nuk din të si të përjetojnë dhe ngelen si fakte mistike të cilat pjellin angës. Imaginon këta fmi që ndjekin dhe këto teorit konspirative, lajmeve pas taj aty është, Situatat dramatik e farë. Shqiptat e gjithë këshillat që në datat juve sot, kam bështëpën do të shërbërin gjitha nënave që kanë të jetën problem me fëmijët të tërë. Qëtë babëllarët nuk shqipton. Po babëllarët dh të... janë pak më. <laughs> <laughs> e qartë kërcitë për a gjykim live, lajf, mi që nështë <laughs> përgjithat e falenore më cikapre në sonilat o morë. Falenore më cikapre në sonilat o morë.